jemi së rrish bashkë të ashur miqë, si që e parlemruan pak më parë, do të flasim për modën dhe trendet e sezonit pranverës, si cili përna vjenë. 2017 dhe me vjenin në studio është dizajnerja, Asi Betusha, me cilin do të flasim. Nuk është era parë që e kemi në studio, ka qenë edhe njëherë më parë, mirë po, që zësi kur afrojtë këj sezoni, pa titër e kam të të kemë në studio. Si e? Mirë më gjesi, mirë, falim derit. Si kalove rrugës? Rrugës se ngarkume, pak. E komunikacion, kërësurja këtu je për një dhe për shikua si tanë. Për para se të kyqemi të 2017, 2016 në lamë pas. Qëka ishte ajo që ishte në trend 2016 dhe sa janë përmbajt ati trendit të tjertë? 2016, Vildan, ishte moda e velvetit, i cila ishte u panë shumë materialet të leta, dandela, dandela që u bajtën shumë verzione, pantolat e gushta, që u përdorën me shumë varianta edhe shumë me gjana që i kombinu më shumë njerëzit. Për ndryshe, 2016 e lamë bas, përshka këse të ashtë që ishte java e modës, ka shumë dalime, prej 2016 dhe cilat janë ato dalime, se dje kur folëm në telefonu, më friksove pak, dhe është një dalim ekstrem, talon në një ekstrem. Ekstrem është. Dhe pikërisht në atë diskutim, ishte edhe pyrja cila në gjyrë dhe tjetë të trend, përshkak se nuk mundemi t'i mbajmë të gjitha në gjyra. 2017 do të dalot me në gjyrën e verdhë, mësë shumë ti, shkopo. Ngjyra e verdhë, ndërsa, sa i përket stilit, cili stili, cileve vite do t'jetë? Viti 2017 do të mbahet vitet 80-ta. Vitet 80-ta që është Mama Jeans. Mama Jeans. Si ti kthehemi aty? Po, aty dhe, Mama Jeans. Mama Jeansi do të mbahet për shkak se do t'i se jeansi në trend, po, me bilin lartë, të gjana. Sendin në pozitiv, të pak të mbilin. Mama jeans, pantolet, farmerkat e jeanset e gjana, me bilin lartë, që mundet që ti kombinojsh me shumë gjëra. Pashtu, kemi parë dhe se kam filluar pak të jenë në mod, edhe ato me të ngjitura ndë një gjëna to, ndë një ruaz, ndë qka tilë, si kur në këto fashion week-a që i kemi pakos. Une me vëmindje i kom shiku dhe i kom ledzue revistat dhe javën e modës, ato të tjesin gjinsi që jo të vetëm si gjinsi material, po të tjesi ati perlat, pupliat, aksesoret, që dhëtë ta përmbushin ato, diçka që dhëtë pundot me pundore, dhe që me shumë varianta dhëtë mundet të kombinot, si përshimëll me supet të jenë të zbuluara ajo pjesa, po. Dhe normalisht që nuk do t'jese vetëm një material gjens, ajo do t'jese me shumë punime. Po, si që e thamë, do t'ket shumë punime në zërë. Punime, aksesor, së përshimull Gucci që e bani të vetën, e ishte me shumë pundore të punume, gjenset jo të t'jesha si material gjens. Po, të mbushura me zërë. Të mbushura me zërë. Kjo zdi sa do të munden të gjithë të përshtaten kësaj, sepse jë të gjithë të shtaj e kanë stilin e tilë ku munden të eksperimentojnë atë mënyrë, ata që nuk munden të eksperimentojnë me këto detajet e cila do duhet vendosën në gjinsa apo në ndonjë bluzë, diqka tilë, qëfar do t'ju propozojete? Propozimi jam, tashti po flasëmi të gjitha, bajnë moda e bajnë të vetën, dhe patën shumë hullumtime ato brogira që i shikova une që do t'jese me të vërtet 2017 viti 80 që do t'kthejt, po ato që ne s'mundme me ilan me një raf, po du të kombinohon, normalisht që du të kombinohon, vetëm se nuk është ma pantollat e gushta, me bilin e shkurt, po me të nalt, dhe do të kombinohet me diqka, po nuk është shumë diqka që së mundet të kombinohet. Gjithë kush mundet të baje një perl, ose do një vizatim, ose diqka që tjuru këthejme pak ndryshe, pak vitet të dhejta. E ku të i qojmë të ashtë ato gjinse që i kemi? Gjithmon i leme një dolap, e cili do të lini anash, përshka këse
Zbesoj që do njëherë nuk më do të këthejet, apet të rëkëthejet njëta që do të mundet. Po sigur të adishim ko më parë që do të këthejet, ne do të i ruanim të gjitha ato që i kemi. Do të shumë mami më s'ka dhe që kanë të viteve më parëme. Ajo është e vërteta që e të dhejtave do të bëhatë. Njyra e verdhë. Njyra e verdhë. Njyra e verdhë dhe është njyra bukur, njyra që bjeve në sy parë. Bash ajo si është si një zogi pullës, ajo njyra e verdhë. Po, do të veçlit e zëzve që janë. E ajo njyra do t'jete shumë aktuel që do t'a... Muaj personalisht. Tinglon bukur. Muaj personalisht do t'mbitet gjithmonë bluja, bluja royal. Ajo që do t'une gjithmonë e kam në garderobë dhe do t'a mbaj. Mirë, mirë është mos të ikesh nga stili jota, po jo sepse dalish nga vetvetja dhe nuk je rehat nëse... Une më pëlqinë si bluja real dhe e bardha, që jep sinceritet, pastërti dhe fiksinri, ajo duket shumë e bukur dhe e mirë, dhe do të mbes në atë në gjyra. Edhe pse do t'jese në trend e verdha... Po thashëm për vete shqyrë që më pëlqenë gjyra e verë, sërë për ndryshë problem dhe të shqyrë. Po, edhe ajo është të dëmbarat, po, në gjyres, trupit e shqyres. Në garderobën e një femre, qëfar propozon që duhet të ketë pa tjetër? Pa tjetër, gjithmonë jemi në atë pa tjetër që tjese një femër, pantolat, si kur që i ceka gjinsët, si dhe tjenë trend gjins, mama gjins, dhe... Për fatë të mirë, do të mbesën ato që janë festive, do të mbesën e njëta e 2016-ës, që do tjeta i materiali i shkëllqyër, edhe që pa dëshëm që do t'i shfryzojmë, po, dhe do t'jese ajo e verdha, dirit e zeza, rose, dhe më në fund që më më pëlqen zime argent. E, po, dhe ajo është një kombinim shumë i bukur. Zime argjel, ajo është pozitivitet se fustanat festive do t'jenë njëtat, me materialet të shkëllqyëra. Të gjithë ju që keni pasur fustanat festive, 2016, mos i hodhni, mos i leni një anë, se prap do t'jenë modë, do t'jenë e në vitin 2017, këto mund t'i ruajmë të pak të në. Për ato që kjoj zhollë për gjithdo dhe që do t'badë, do t'badë, për diqme në ajo është pak majin do t'jese, me ruza, me poplia, me ato fargjana që i mund me, edhe apet të dukëm i bukur dhe mirë. Të dukëm i bukur. Qka mendojmë për 2016-ën, sa janë përmbajt shkupjanet të themi kështu trendit modës? Apo ndoshta e kanë tepruar pak? Jo, Vildan, së mujme me cek me dalu se sa i kanë përmbajt. Jo që keqen shumë këtu, po në atë ku sa keqen këtu? Nuk muj mi përmbajt ose me më thanë që ajo e ka përmbajt atë modë dhe ato. Gjithë kushe ka të drejtë me kanën ajo që donë më veshë edhe që shdo të më duken e ka të drejt, po, ma mirë, ta është edhe njerëzit shumë po uthtojnë dhe mrejshë sociale po i pak i sugjeron njerëzit se që shdo të më duke, të duke më duke, kështu që mirë. Ndihmojmë pak rjetët sociale, se ndë njerë kur nuk gëtin se s'ka kombinojsh në gjë, vetëm futesh aty kombinojnë, gjyrë kënë gjyrë, me kënë gjyrë, ta nëzirë një kombinim edhe s'ta mërë mendja që duke ta gjëbukura në fakt e ke në garderobetin. Fakt është ajo, edhe prandaj që une prap po them që ajo që e ban personalitetin një personi është klasika. Une nuk e luhat në pre klasikës, kështu që më pëlqen ajo. Gjithmon e klasikës. Po dhe është një gjë që nuk del nga moda, gjithmon dhe nëmbetet ajo. Asnjëherë, ajo nëmbetet ajo është, po shtëpit e mëdhajet e modës i hullumtojnë ato gjana që pak mëstjese monotoni, pra nda e këthin vitet e të dhejta 2017. Të thotashtja, pse u këthy e vitet e të dhejta është monotonia, ti ikim pak... Ndëgjo, Vildan, të dhejtet janë kanë në bukur femrat, janë dokë shumë bukur. Ta manë femra kanë që, zoja. Të dhejteve, kështu që prandaj është e këthyme ajo, viteve të. Po gjithmonë një ndryshimi luku tonë, një levizje e flokve në një anë tjetër, automatikisht nëse duket shumë glamuroze, bënd të mendosh si në vitet e të djeta. Do të vitet e të djeta kanë qenë viti glamurit, i femrës, të manë femrë të duket bukur, si që edhe gjinset prej më lartë, sepse definitivisht këtë trendi gjinset me belë, më poshtë, pak kanë qenë së kleqme,
ka pos rastet pa këndshme ndështë për shumicën e femrave. Edhe u kombinu më Vildan ma pantolonat e gushta, u kombinu në qëfar do lojë variante. Nuk ka që ka të bëjtë më. Nuk ka që ka të bëjtë, kurse tani është gjinset mama që është naltë dhe i kje edhe me pala, të gjana, jo të ljuera për trupi. Kështu që me sutët janë bukra, tana ati është një aksesuar ose biju verore, kështu që do t'jetë e pram virë virë, pram virë virë, do t'jetë se ajo mu më pëlqenë, kështu që për kezhol, për gjdo ditë, do t'jetë ma inë. Ajo është freskia. Po, një freski shumë e mirë, kjo që do t'vjenë, tani në këtë pram virë, mirë po edhe është rehati, se nuk janë të ngushta, nuk janë... Një gotë ujtë apishë kur këtë diçka të ngushtë, me njëherë e këtë jo komoditetin sepse të fryhet barku, diçka nuk je rahat, se akështu të ashtë kjo jo krahët e hapur akëtu, pak më i gjërë bluzat, cilin e kej, pantolonat pak më gjëra dhe të mamë si duhet do tjetë tani. Êshtë interesante tana të vjenë... Vëshë ndryshim drastik, shto. Drastik, po. Të dhe i ta, kështu që është për njëherë. 2016 ishim pantolat e gushta, takat e larta, kështu që i bënëm miliona variantat e pantolove të gushta me gjinsa, kushtë të tani është drastik, të dhejtave po këthejnë, të gjana me pala, 2016 ishte edhe me palat funat, si dhjatë kujton që i thojmine me pala, plisej që i thojmë, ajo u kaloj 2016, tashti është kritë ndryshe. Tash, do t'jenë taket larta shumë, apo do të mbahen më klasike, më tullë? Ma të dhejta, jo taket e larta. Jo taket e larta. Po, jo. Fanze taket. Jo taket e larta, kështu që mbetët gjithmonë viti i mustardës, në gjyra e verë. Super. Në gjyra e verë. Njëri si e kënë që me kjo. Ma interesant, do të përse, sa të ne ka dizajnere të mamë si duhet? Për mendimin tëndë. Pak është pytje e ranë për mu kjo, që me të regu edhe pse jam në branshën e modës që 10-15 vite dhe hullumtoj dhe punoj dhe ende mendoj që nuk jam ajo e vërteta që jam, po nuk muj me të regu që eksiston dizajnere. Se dizajnere është një fjallë shumë e madhe që ta dish ta realizojsh një vizatim, ta ndirish një model, të punojsh në kukëll, dhe të realizori. Ajo është dizajneri një mjeshtrije. Mjeshtri e një dizajneri. Dhe përgjë shumë për fustanin e fundit. E fundit, falim dire shumë. Ke realizu një fustan aqë të tjeshtë, aqë klasik dhe aqë bukur duket, definitivisht jema ma një durgaj. Po, Vildan mundun a unë të punoj... Sa kishe telefonuat a mandim basa sajna, trego pak. Nuk muj... Ti njëhe, Vildan, ishte diçka ti po më djekën, falim deri, që po më djekën në mrejën socialet, të Instagramit dhe Facebookit dhe ato fargjana, 2017 filloj me qatë fotografi, me qatë fustan, që me të vërtet jam e knaqër, edhe për vitin 2016 jam e knaqër, po 2017 fillova me atë fustan, po u bo bumë. Fustani që nëzira tani në Facebook e kipa edhe vetë, munduna të punoj hëtë këtyrë diçka që është ndorë, po edhe me materialet të mira. Mun pëlqenjë të punoj në pun pundore dhe me të vërtet dhull fantazi. Ta mamë, në vitetet e djeta e këthi matë fustanë, është një stil? Ishte pak ajo, kishte dëshirë edhe ajo klientja që ajo vajza dëshiroj këtë diçka, po... mendimën teme dhe u kompletu komplet a i fostan shumë i bukur. Shumë i bukur. Tash, kam të përpara një dhurat cilën ende nuk e kam hapur dhe e kesi e lurë për mund. Gjithës e i do dhe atapim të parashikua dhe ta, të shojim se qëfar keme këto. Këto është një material i letë. Edhe pse nuk është dashtë, se tash pak më ke ngushtuar. Kjo është një dhurat e vogël. Dan është një material që është natural, edhe është si shalë, natural, 100% natural. A, shumë i bukur. Dhe duhet të zdi për që ka duhet të shfridzojsh, të është prej materialeve kritë një. Ta mam të është verës, një fustan i bukur i lejtë, edhe kjo në qafë shumë i bukur. është prej kritë bashkë me shëndet. Rëshqet në dorë për ndryshë, është ajtë të të mbajtë, gjithë të visionin kështu. Materiale kritë naturale që i kom... pru prej Parizit dhe kështu që besoj që do të shfridzojsh, po në dje që mendimën tjema.
pa tjetër, faleminderit shumë, shumë, shumë. Dhe definitivisht është një material shumë i bukur. Dhe do të ambaj, dhe kur do të ambaj, do të bëj një foto dhe të dërgoj. Mande i lirisht më dhe vet në rjetë sociale. Mirë që të pëlqej, unë e dishta diçka të veçan. Pak... E di që e ketë preferuar këtë ngjyrë? Unë e gjithë. E ke ngjyrë gjith, preferuar? Gjithë. Pastërti, sinqeritet, fiksnjeri, dhe është arsye pse edhe i ke përzgjedhë, dhe përzgjedhje më të bukur nuk do të kisha bazë vetë. Faleminderit shumë, dashur. E gëzofsh. Nëse ke diçka tjetër, ndonjë porosi për vajzat tona për këtë sezon pranverës që po na vjen, se jemi edhe në fund tani. Pranvera dhe vera tregova që më pëlqen që do të kthehen jeansat. Krepe na pëlqen ajo pjesa e jeansave, në veçantë femrave. Me bilin lart. Pantolla me belin lartë dhe pak më ndryshe që me vitin 2017 zdo të ketë shumë grim. Ajo është më ashtë më pëlqej. Këtë porosish po, presoj ta kenë marrë, po, ta mamë si duhet se po, e përket grimet. Po, takat lartë jo dhe shpresoj që 2017 a me shëndet dhe me gjithat të mirat. Të njëjtën shpresoj me ne kjo art fix në fillim të shkurtit, një muaj pas vitit 2017 dhe për ta uruar edhe vitin, edhe për të folë për modën e cila na vjen tani më së shpejti në pranverë. Shpresoj se çka do të ndodhë diçka më e re dhe më do të jesh e informuar për vitin 2017. Patjetër, pranverë dhe vetë. Shumë suksese të kesh në studio të ndër, sepse e di që punon shumë dhe e di që arsyeja është se nuk është që ke kohë të merresh me studio sepse udhimet dhe absolut, po. Kreacionet tua nuk ta lejojnë këtë gjë shumë, mirë, po ndoshta të gjeni një kohë ku do të fokusohesh dhe do të kemi në shkup vazhdimisht. Pse? Po, po, po. Jam në rrugë, kështu që asnjëherë nuk flas përpara, vetëm është mirë ta kem atë rehatin shpirtërore edhe të jesh e gëzuar. Kur jesh e gëzuar të gjitha i ke. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Shëndetje dhe me gjitha të mira. Shëndetje, është mbi të gjitha do të thotë. Faleminderit shumë. E dashur, ne do të qiemi sërish. Faleminderit për ftesën. Kemi ndërim prapë të jemi bashkë. Më vjen mirë edhe pse të dëshiroj gjitha të mira për vitin 2017 dhe ndëgjohemi dhe shihemi prapë. Patjetër. Faleminderit për të gjithë. Dhe ta shërmiq, daga dal, duke qenë se me mësafirën nisëm pak me më nisët, do të futemi në preferenca muzikore dhe paralemrimin më duhet të bëjnë nga këtu në mënyrë që mos të humbe mas edhe një minut më tepër. Lëndjekim këngën e parë, përshëndetën nga ne dhe këthejemi pas pak. Mos haroni pranvera cilë vitet e të djeta në motë.